Lidhja me Shqipërinë në asnjë moment nuk vihet në pikpyetje dhe korridori 8 do të ndërtohet deri në Qaftan, siguron ministri i Transportit dhe Lidhjeve Aleksandar Nikolovski, duke folur për problematikat e projektimit dhe kalimin e të njëjtit mbi zonë të mbrojtur nga UNESCO. Nikolovski tha se delegacioni i UNESCO-s në Shkup pritet të vijë në fund të majit ose në mes të qershorit për të vëzhguar nga afër çështjen e ndërtimit të këtij korridori. E dini edhe sfidën të cilën e kemi me UNESCO-n. Dua t'ju njoftoj dhe të jemi qartë. As pak nuk është e vënë në pikpyetje nëse nga Struga deri në pikën kufitare Qaftan do të kemi autostradë. Pyetja është vetëm se në cilën trase do të lëvizim. Dhe kjo është një çështje të cilën do ta diskutojmë edhe sot me përfaqësues të BE-s, por edhe me përfaqësues të UNESCO-s, të cilët do të vinë në Shkup. Ndërkaq, zëvendës ambasadori i Bashkimit Evropian, Ben Nupnej, kërkoi nga shtetet që janë pjesë e këtij projekti të respektojnë marrëveshjen e nënshkruar në Tiranë në shkurt të këtij viti. Zëvendës ambasadori i BE-s disa herë përsëriti se ndërtimi i këtij korridori do të sjellë siguri më të madhe për rajonin, po edhe shumë benefite për qytetarët dhe bizneset. Dua ta kujtoj deklaratën e nënshkruar këtë vit në Tiranë, në të cilën shtetet që janë pjesë e këtij korridori e ripërsëritën gatishmërinë e tyre për implementimin e këtij projekti. Përveç aspektit të sigurisë, ky korridor do të mundësojë lëvizje më të madhe të qytetarëve, do ta lehtësojë tregtinë dhe do të krijojë mundësi të reja për bizneset. Në konferencë u fol edhe për ndërtimin e hekurudhave përgjatë korridorit 8. Në këtë rast, ministri Nikolovski kërkoi që Shqipëria të angazhohet në ndërtimin e së njëjtës, sepse sado që Shkupi punon në këtë pjesë, pa lidhje me Tiranën dhe Durrësin, ky projekt nuk do të ishte i plot dhe mjetet do të harxhoheshin kot. Njoftoi se pjesa e hekurudhës nga Kërçova deri në Qaftan kap shifrën e 2 miliardë eurove.